Përshëndetje shikues të nderuar, është ky flesh informativ i orës 13:00. Procesi gjyqësor i 29 të akuzuarve për ngjarjet e vitit të kaluar në maj në lagjen e Trimave të Kumanovës vazhdoi sot në gjykatën supreme. I akuzuari në rastin lagja e Trimave, Rufki Dogani, në fjalimin e tij hyrës para trupit gjykues në gjykatën e Shkupit, kërkoi përgjigje se pse Beg Rizaj, Rufki Dogani, Sami Kastrioti dhe dy të tjerë janë vrarë pasi janë dorëzuar. Nasuf Beqiri, një tjetër i akuzuar në këtë rast, deklaroi se në Kumanov grupi nuk ishte ardhur për të luftuar. Ai tha se Mirsad Ndreca, i cili ka urdhëruar që nëse policia afrohet të mos i sulmojnë, por vetëm të gjuajnë me armë zjarri në ajër. Mëteja i shtoi se nuk do ta pranoj fajin dhe se këmbgul të zbulohet se kush qëndron pas këtij organizimi të inskenuar, duke shtuar se grupi ka qenë i përdorur për qëllime politike. Më pas i dyshuari Valdet Zeka i kërkoi nga trupi gjykues që të rikualifikojnë akuzën dhe të mos fshehin të vërtetën pas termit terrorizëm. Të gjithë avokatët mbrojtës teksuan rastin e Guzhincës, ku asnjëri prej pjesëtarëve të policisë në atë ngjarje nuk ishte lënduar dhe të gjithë ishin lëshuar nga grupi. Avokatët thonë se nuk ekziston një term terrorizëm human, andaj sipas tyre kjo nuk është vepër terroriste. Sot në klubin e deputetëve është paralajmëruar takim ndërmjet grupeve punuese të partive politike, të cilët do të përpiqen edhe një herë të merren vesh rreth reformave në medie. Pikërisht kjo është çështja e fundit nga marrëveshja e Përzhinës, e cila duhet të zbatohet. Megjithatë, partitë politike më të mëdha në vend, VMRO, DPMNE, LSDM, BDI dhe PDSH, kurse si nuk mund të merren vesh rreth ligjit të ri për reformat në medie. LSDM-ja e mbështet propozimin e Van Hojte, kurse VMRO, DPMNE-ja është kundër dhe thotë se Maqedonia vetëm ka një ligj të mirë për mediet dhe nuk ka nevojë të ndryshohet. Qytetarët e nacionalitetit turk sot do të dalin në protest për shkak të deklaratës së dhënë mbrëm gënjensi turk nga kryeredaktori TV-sitel Dragan Pavlovic. Me këto fjali u drejtua mysafirit të tij në studio, liderit të LSDM-s Zoran Zaev. Për këtë shkak në rrjetet sociale është bërë thirrje për të gjithë qytetarët mandej hapur sot në mesditë të dalin në protest të qeta para qeverisë. Por do të protestojnë edhe romët në të njëjtin vend, sepse janë rënuar shtëpizat e tyre të improvizuara rreth kalas. Rreth 50 familje kanë mbetur pa shtëpi, por ata e pranojnë se toka nuk është në pronësi të tyre. Megjithatë thonë se nuk kanë tjetër vend se ku të jetojnë. Rusia është e gatshme që në konferencën e sigurisë në Munich ta shqyrtoi çështjen për ndalimin e luftës në Siri, deklaroi zëvendës ministri i jashtëm rus Gennadi Gatilov. Ne jemi të gatshëm të shqyrtojmë gjasat për ndalimin e luftës, për këtë do të diskutohet në Munich, tha Gatilov. Theksoi se rindërtimi i bisedave siriane në Gjenevë do të varet prej qëndrimit të përfaqësuesve të opozitës, të ashtu quajtur grupi Riad. Gjendja jashtëzakonshme që u shpall pas sulmeve që ndodhan më 13 nëntor të vitit të kaluar në Paris do të vazhdojë edhe për 3 muaj të tjerë, raporton TASS. Këtë vendim e mori Senati i Republikës. Projekt ligjin për vazhdimin e kësaj gjendje e përkrahën 316 senatorë, ndërsa 28 antar të dhomës së lartë të Parlamentit të Francës votuan kundër. Ministri i Punëve të Brendshme Bernard Cazeneuve theksoi se gjendja e jashtëzakonshme nuk do të zgjasë përgjithmonë dhe se Ministria e Punëve të Brendshme tashmë mendon për mundësinë për ta kthyer vendin në regjimin e zakonshëm të sigurisë. Kur u shpall gjendja e jashtëzakonshme vitin e kaluar, paralajmërimet ishin se ajo do të zgjasë vetëm 12 ditë, por më vonë u vazhdua për 3 muaj të tjerë. Moti sot në Maqedoni gjatë pasdites do të jetë me vranësira mesatare dhe me rreshje të dobta të shiu. Temperaturat e ditës do të lëvizin nga 10 deri në 16 gradë Celsius. Në Shkup do të ketë mot të ngjashëm me vranësira dhe me kushte për shi. Temperaturat e ditës do të arrijnë deri në 12 gradë Celsius. Ndoj që të fleshin informativ të orës 13, bashkë do të rita ku e misërish në fleshin e orës 15. Shikim të këndshëm.